Un oficer dhe oficer, në rastin e 4 vjetorit, 102 vjetorit krijimit të forcave të armatosura, ju përshëndes. Civil është kënaqësi e veçantë e imja që ndodhem sot këtu bashkë me ju për të ndarë këto pak çaste të gëzimit, të festimit të merituar për 4 dhjetorin, ditën tonë, ditën e njerëzve në uniform të krijimit të forcave të armatosura. Pak ditë më parë ne festuam në ambientet e Ministrisë Mbrojtjes dhe Shtabit Përgjithshëm 102 vjetorin e pavarësisë dhe për më tepër festën jubilare të 70 vjetorit të lirimit. Doja t'ju thoja që nuk ka krenari më të madhe se sa të shikosh nderin që i bëni ju flamurit kombëtar. Sot jemi një forcë armatosur që militon denjësisht në organizatën politiko-ushtarake më suksesshme të historisë moderne të njerëzimit. Sot forcat tona të armatosura, aq më shumë dhe batalioni i Beret Kuqve, që ndodhet atje, kanë krenarisht midis tyre dhe midis ton, kemi dëshmorin ton të aleancës, të NATO-s. Dhe ky është një moment i përshtatshëm, besoj, për t'i bërë homazh të gjithë të rënve, të gjithë dëshmorve, të forcave tona të armatosura, në të 102 vitet dhe aq më tepër, për kapiten Feti Voglin, që nuk është thjesht dëshmori i forcave tona të armatosura, po është dëshmori i aleancës ku militojmë suksesshëm.